E dim që të gjithë e keni qef, por këta persona nuk duhet kurse si ta konsumojnë të bim. Salatat me perime që përmbajnë gjethe cikore mund të jenë të hidhura, por mund të bëjnë brekulli për mëlçin tuaj. Kjo bim ka vetin që mund të shkatërroj parazitët intestinal dhe rritjen e kandidës. Çaj me këtë bim përveç se është mjaft i shishëm, mund t'ju kthej oreksin, pas në një sëmundje të gjatë duke mbajtur të shëndetshëm stomakun tuaj njëkohësisht. Një produkt që mund ta konsumoni në këtë periudhë janë çikoret. Çikoret do të mund të konsumoheshin të zjera me vaj ulliri dhe limon në vaktin e drekës ose të darkës si pjatë shoqëruese, një ushqim ideal për personat që janë bipesh, për personat që kanë yndyrna të larta në gjak, për personat që vuajnë nga diabeti.